Ja tani na minutën e 5 aviacioni shloj golin e par me lojtarin më të mirë më të talentuar të ekipit ti të doj kishte zili edhe ekipi pari në aftëtarit Zotin Palil Do të ketë sa më shumë në qytetin tënë, do të ofer jetën sa më të mirë. Pa strese, në radhë të parë para se të ndajmë që pikata tua të falenderoj. Të gjithë ata sponsor që kontribuan për mbarvajtjen e këtij. Dërgoni si kilotëm. Recep Pajtari i jepë certifikat. Aguz Demiraj. Gurja i të bukur. Maksim Lona. Mes fushor i pakanushëm. Tahir Dervishi, mbrojtës veteran dhe organizator i shtëqyer i ekipit aviacionit. Bilal Hyseni, sulmues i talentuar dhe i rrezikshëm. Dhe konçëllues. Resul Tume, mes fushor dhe organizator i ekipit policisë. Haci Guci, portieri me e mirë i kampionatit. Fabin Mora, për të disiplinë të lanë sportive në mini kampionat. Parjan Nema, sëllëmusi mirë dhe i rezikshëm. Gjatë kampionatit u dalua dhe ekipi Mix i prodhimit nga kryetari Qëllit Pashtjak Yme Roqa. Ate të madhe, të madhe. Nga certifikata, jemi certifikatën. O kur i ti. Kune vendit të tyët. Dhe kupën e kampionatit e merë ekipi naturisht me i mirë, ekipi i uzinës aviacionit dhe pilotave. Kupën e përzonë kryetari pashkis Artur Kurti. Janë e kapiteni i ekipit aviacionit Rolan Koku dhe kupën. Bravo, bravo! Miru prapshim në takimet të tjera më të bukura!
dhe në 15 korik, shoqata naftëtari organizon çeljen e Spartakiadës të futbolit ndërmjet lagjeve të Kuçovës. Për të rritim traditën e bukur që ka pasur ndër vite Kuçova me ato lojet e bukura që ka bërë, kështu që ne e përtrisim prap këtë mbas një kohë relativisht të gjatë pak. Ju uroj pjesëmarrësve të gjithë lojra të bukura. Dëshiroj që të përshëndes të gjithë pjesëmarrësit, trajnerët, nxënësit, kryetarin e këshillit të rrethit, kryetarin e bashkisë, që ka kujdesin për lojrat, për aktivitetet sportive, arin Greva Liria. Të gjithë pjesëmarrësit të dalin jashtë pushe dhe të qëndrojnë ty. Thank you.
kadar lodur sarılmaz eden. Yapabilirsin ya.